si u kam pyetur kur, jeni njohur para se Shefredi ta hapte Rapsodin apo pas? Para ju. Para, do të bashkë e keni hapur, jeni keni qenë së bashku kur është hapur. Kam qenë tip shumë i lëvizshëm, në ditës he jemi takuar për radhë parë, kam pas i kapot zezë, i kapelet e zezë, e Republik, kam qenë shumë i lëvizshëm në kuptimin e fjalës, kërkosha shumë modë, kërkosha, po prapë ndjek, por gjithsesi, nuk e thot tani freno pak se. Nuk më shtet deri tash. Ja toj deri tash.